Moti trazuar dhe era e fortë janë për pengesë për lundrimin e trageteve nga porti Durrësi, mbrëmjen e Sahënës. Ndërkohë, përkeqësimi i motit në detin Adriatik dhe parashikimi për orët në vijim kanë bërë që të pezullohen lundrimet edhe për mbrëmjen e sotme. Sipas burimeve nga agjencitë detare, edhe për datën 29 ditën e martë nuk do të ketë lundrime. Janë anulluar të gjitha hyrjet dhe daljet e trageteve Durrës Bari, Bari Durrës, si dhe Ankona Durrës, ndërsa pritet të rifillojnë ditën e mërkurë me datën 30 dhjetor. Ndërkohë, autoriteti portuar Durrës ka bërë me dije se për të gjitha biletat e rezervuara, kompani do të kujdesen për shtyrjen sapo të rinisin lundrimet ose rimbursimin e plotë të tyre sipas kërkesës së udhëtarëve. Ndërkaq, drejtoria e përgjithshme detare ka njoftuar se si rezultat i përkeqësimit të kushteve atmosferike në portin e Durrësit, janë dëmtuar fenerët e kanalit dhe për këtë arsye, hyrja dhe dalja nga porti i Durrësit do të bëhet me komunikim me kapitanërinë duke zbatuar urdhrat e saj. Edhe më herët, drejtoria e përgjithshme detare kishte njoftuar se nga data 27 deri në 30 dhjetor, moti do të përkeqësohet duke ushtrirë në të gjithë bregdetin.